Ja hudh poshtë, po unë kam tjetër mendim për këto ndeshjet e para. Atëherë, sipas tij, kësaj logjike i bi që Turqia të jetë akoma jo, aty në fushë. Okej, Turqia, Turqia, për Turqinë do flisja për Turqinë, por Turqia është sepse e thanë që fillim panel që në kampionat botëror nëse do marrësh kupën 7 ndeshje ke. 7 ndeshje ke. Fol, Luj, boj si të dush. Po në qoftë se ti humbet ndeshjen e parë. Kundërshtoj edhe pa leje. Edhe barazon në ndeshjen e dytë, pastaj çdo gjë vehet në pikëpyetje. Patjetër. Fitohet kjo ishte edhe duke mos humbur. Kjo ishte kjo ishte ta solla si argument Turqinë, sepse Turqia ka lojtarë ka lojtarë me Patjetër. Kemi kjo lloj logjike, kemi qenë këto gjëra aty ku ne themi e kemi ekuatuar Turqinë që do fitojë me por Paraguajin po sot nuk ka ndeshje të dobta. Në këtë botëror nuk ka ndeshje të dobta. Klodi, tashi opinionet do të lutem shumë. Po. Po opinione nga njerëz që janë marrë me sporte individuale, për sport kolektiv nuk shkon, se nuk e jo, kanë sportet sot. E ke më afër se sa unë, do t'ia thuash. Sportet, dëgjo, sportet individuale dominojnë sot, ë? Se ta.